Humbje, me një apati të madhe dhe me një ikje të qytetarëve dhe të rinisë së Kosovës. Më lejoni tash t'i them pikat mbi atë që e tha kryeministri Kurti në ekspozenë e tij. A e dëgjuat? Kryeministri tha: Kosova kurrë s'ka qenë më demokratike. Si mund të çohet një vend që kurrë s'ka qenë më demokratik, kur ditë edhe natë në mënyrë të rregullt sulmohet fjala e lirë e gazetarëve, kur sulmohet shoqëria civile në formën më të ulët të mundshme, kur secili institucion i pavarur përgjatë këtyre viteve është munduar të sulmohet dhe jemi detyruar, jo në legjislaturën që shkoi, por në atë që ishim, ta trajtojmë në Gjykatën Kushtetuese. Kjo ishte Qeveria më antikushtetuese, kampion i shkeljeve kushtetuese. Si mund të çohet një vend demokratik, më demokratik,